Për gradeci ka mundur 3-2 lushën në shtëpi, për vendasit u duk ndeshje let, me pisën e parë që u mbyll në avantaj minimal për me gol të Abazaj. Do duhej pisa e dytë që ndeshja të hape, teksa në fillim ishin vendasit që dyfishuar me shkulakun. Kur prite që lushnja të mos reagonte, Monen ndezi shpresën të misht me golin e ti. Vetëm 4 minuta do të zgjaste ky rezultat me Pogradecin që i çoi shifrat në 3-1 me Toplarin. Ka qenë sërish Monen të misht që do kujdese që minutat e fundit të ishin të zgjarta me golin e dytë të misht. Në fund 3-2 me Pogradecin që me këtë fitore i ka dhënë asist Tomorit që siguron matematikisht zonën e promocionit. Liçenorët të tretët, ndërsa për lagunarët e gjyllës, komplikohen pozita 2, ndeshje nga fundi fazës së dytë.